për të bërë pjesë ndo një mekanizmi ndërkomtar, fondet milionshe që shtetet e bashkuarat të Amerikës bashkimi evropian i kanë investuar në Kosovë, nuk duhet të zbrapsen dherin këtë form, sepse rukëtimi një politikë është shtetëror në pak të shtruktim euro dhe ne nuk kemi një po them rast që të luajmë si që po luajnë Sërbia që në të njëjtën kohë Një një, në kohë të njëjtë do të të ka politika të koordinuara me, me Rusin, e në anën tjetër do të dëshmojë së është properendimore, në fakt në i që politika nacionaliste ati është dëmi maj madhë që po i bëhet, bëhet Kosovës. Pse ka një përpjekit bashkimit Evropian dhe të aljadve që ta në zjerin Kosovë të Sërbi në fakt nga ndikimi rusë, kjo po shihet dhe naturisht kjo është avantaj për ta, por ne duhet të shojmë se si ta koordinojmë pozicionin ton e të mos vje krye ministri ta sulmoj opozitan, sepse ne e dim që ato viktimat të cilat u përmendë në sans plenore ata kriminell ka në emër në bjëmër, krye ministri e ka gjithë pushtetin, e ka gjithë puqim politike. Më të madhen do njëherë, dhe ne kemi ofruar gjithmonë mon ton, sa që ka qenë nevoja për të shtrirë suveranitetin atje, edhe në ansi kemi thënë, pse nuk i uh, arrestoni kriminellët, nëse ata kriminellët ka në emër dhe në bjemër, pse nuk i keni arrestuar për dy vite e gjysë mësa jeni, pse nuk duhet prokuroria të marë masa ndaj atyre zhvillimeve cilat po ndodhin atje, por për mu prapo e themë është fatkeci, si, kur ne kemi te kalim të pozicionit tonë, e pas taj kemi zbrapsje, sepse po të luanim në politikesh, një do të thonim kërën ministrit, vazhdo, vazhdo e rrugën të ndëderin fund, e pasaj tash të nëzitnim si opozit. Në fakt, nuk e kemi bërë asë njëherë, sepse po mendoj që është interesi Kosovës më i malë se interesi partive politike sot, e interesi Kosovës është që të mos jemi të ndarë e të mos jemi paljatë. Ne e kemi provuar luftën, pasojat e saj i kemi sot se cili edhe njëzet e sa so vite pasaj dhimbjent, pa gjeturit, masakrat, krimet, gjenocidin, s'kemi qka të flasim për ftyre në Sërbis, ftyra Sërbis është ftyra kriminale e një shteti gjenocidal, genocidal, që nuk i ka reshtur për pjeket për ta penguar Kosovën. Vezitat, përja dhe liu kodra, është një fakt që gjatë gjithë kësaj retorike të ashë për që u vun nga dërkomtarët në drejtim të Kosovës, Sërbia si kur u ledhatua, leta themi në një gjuhë, nuk mori kritikat të mjaftueshme nga ndërkomtarët, të pak kështu po pati dhe reagime të shumë ta për këtë qasje që u dukë se nuk ishte e barabar dhe, po dhe, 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 dhe këtë dyja palë. Unë e thash, sa po e thash nëse veç me ndëgjut, nëse ka një përpjekje që Sërbin ta largojnë nga orbita e ndikimit rusë, kjo po shie që egzistan. Dhe të e, Evropa, bashkimi Evropian, aliatët tonë po bëjmë përpjekje që Sërbin ta nëzjerin nga ndikimi rusë, dhe naturishtu, ne e shojmë të gjithë të fenomen. Për mu, për shemull, deklaratat e kryo ministri që i kishim në seansë, Për mu nuk është qëtësim demokratizimi i Sërbis, sepse Kosova para se të mendoj për si ta demokratizoj Sërbin, duhet mendoj se si ta forcoj shtetin e saj, si ta forcoj subjektivitetin dërkontarë Kosovës, si ti ruaj aliatët, si ta ruaj aliancën që konsensusi, kompromisit, mos duken fjallë të ndyta, sepse ne kemi arritur dërinat mas, sa që të ta polarizojmë dheri në atë situatë dhe të të gjendjen mes në ishtë, sa që kërë ministrë të vije e t'i bëjmë e gishë deputetve të kuvendit Kosovës në kohën kuraj ka nevoj që të koordinoj politikat. S'kemi pas as një deklarat presidencës, as një thirjet saj që t'unifikoj spektrin politik, që